Njihuni me kompjuterin më të fuqishëm në botë. Kompjuteri kuantik më i fundit kreu 2.6 miliard llogaritje vetëm në 4 minuta dhe mbahet si kompjuteri më i fuqishëm në botë, duke zgjidhur kështu një problem që është mjaft i ndërlikuar për superkompjuterin më të madh klasik që përdorim sot. Një grup studiuesi shkinez kanë bërë një evoluim të madh në krijimin e një prototipi të një kompjuteri kuantik, bazuar në fotone me 76 qubit. Emri i këtij superkompjuteri është Yu Zhang. Makineria me lazer, me pasqyra, me prizma dhe detektor të fotoneve përdor një teknik të quajtur kampionim i bozonit Gaussian, që përfshin numërimin e fotoneve të zbuluara me kapacitetin për të mbajtur 76 fotone. Yu Zhang theu rekordin sepse superkompjuteri klasik më i madh që përdorim sot përdor 5 fotone. Kompjuteri kuantik Yu Zhang e kryeu llogaritjen në 200 sekonda, ndërkohë që kompjuterit më të shpejt klasik që kemi sot do t'i dueshin të paktën 0.5 miliard vite. Bozonet janë grimca të karakterizuar nga spin me numër të plot ose zero, ndryshe pra nga elektronet që kanë një spin gjysëm. Kjo nuk është vetëm një provë teorike, por faktike, pasi kampionimi i bozonit Gaussian mund të ketë aplikime praktike në zgjidhjen e kimisë kuantike dhe problemeve matematikore. Mund të kontribuoj në zhvillimin e internetit kuantik në shkallë të gjerë. Si kompjuterat kuantik, ashtu dhe klasik, përpiqen të zgjidhin problemet, por mënyra se si ata i përpunojnë të dhënat për të marrë përgjigje është krejtësisht e ndryshme. Parimet e mekanikës kuantike si mbivendosja dhe entanglement janë vendimtare për funksionimin e tyre dhe lejojnë llogaritjet më të shpejta se një kompjuter klasik.